Një ideal metroseksual kërkon një trajtim të plot. Duje, më duje, qonin, qonin, kush për lumin. Mirë dita! Mirë dita! Tropoja, kuksi, tirana. Doja një trajtim për flokët, një prerje delikate, por duke u bazuar në vetulla, doja që ti pastroj pak të vetulla. O, goce! Edhe këtë pjesën këtu. Ma thuj edhe njëherë, lutem. Të lutem shumë, doja që edhe depilimi të jetë jo në atë situatë moderne, por duhet kep një trajtim më çik më special se për të po. Shalon orarun se. Urdhro bujum, urdhro bujum. Jo për i qetje në përgjithësi. Bujum. Jo për i qetje në përgjithësi. Bujum. Po un dua që të kem të trajtoj si njëri normal, të si njëri i cili, në sepse është shumë fundamentale. Lidhja jo midis nesh shumë intime, duhet un të besoj ty, më kupton, nuk ka se të ndodhi ndryshe. Goce, dëgjoj tash. Tu kemi tre modele qefjesh. Po. Balla box. Bisht plum. Ele karre. Kjo karre, më po qemë, nuk jam shumë e sigurt. A keni qefjes pa fjetë për bëqë? Sepse, shtidose, kjo pun duhet të bëhet këshu, nuk jam thalin, unë të të shtë të juve i njën. I qefjet për gjithësi, vajte. Ma shok të bërë shumë e të do higi se do shok neshe. A më kuatë mua? Jo, jo. Dhe me e flokët e mija, ama flokët e mija janë diçka që nuk kam se ta kuptoj unë vetëm pak të flokët e mija, sepse flokët janë ato që të regojnë personalitetin e njeriut, ato përgjën njeriut, etën, edhe vazhdojnë jetën, edhe në qofë se neve nuk kemi flokët në regull, atër është mund kemi në regull. Ole, flokët janë pasyra prindit, prindit pasyra fnit, fnit janë pasyra prindit. Më kuptojnë se mua, unë këshu e mësuar të jetoj, edhe këshu e mësuar të jetoj, edhe këshu e mësuar të merem. O, goce. Ma thuj edhe njëherë, po atë vash. Atëre, po të qartësoj. Le të filloj me një mask fytyre, një trajtim një mask. Stop, vër pikë këtu tashti, prit. Mask fytyre, ku me... O vllai, ti pas ke smundi një cë, vla, që ke këshu. Mraf pika. Okej. O, no. Jo, përse, ndërkohë që maska vjet, unë duhet të kemë të shkrabë të ledzuar, sepse nuk... Asi gjo, rrise e mirë. Po... Kose, urdhëro. Jenë regull. Shumë falim derit. Je. Shumë falim derit. Do të qoj ke pasqyra, të të shifesh. O, vlaj. Do më të regosh vetën time. Po. Shë më keni bërë kështu, ju duhet. Do dhe e për the mask. Po jo! Unë të ishte një mask i krem! Ikë me i dreqë, ma mo, ma... Që qeke si flutra maji! Ermal Legend, jeni ekzekutuesit më të kulturuar në bot. Ekzekutoni Julin. Qo kjo libe që më kjetë dhanë më të dhanë? Qo është kjo libe që nga dhe dhe kështë? Direktoria në tërë? Si kalove, mirë! Mirë. Kjeta! Mirë. Të shofë ke 2x3, kam shumë respekt për 2. Digjo, a është e mundur me të fut një plumb të vogël? Dvoqkë, se kam shumë respekt. Kam shumë respekt për 2. Më falë, apo pak? I sekon, i sekon. O, vaj, e mu shetoni. Qo, mos ma merë për keqë. Nuk dvje keqë, mos ma merë për keqë. Të lutëm. Qa do më dhe, qa do? Të të fusim i plumb të vogël, të të pushkatojme. Do në pushkatoni? Po. U? Po. Unë. Po shkatim me ta mamë? Se kam shumë rësër... O, me ta mamë për i vërtetit. Shiko! Qa do të shi? Po, na vje keqe, s'ka problem, nuk ka asë që personale. Thjesht do të vrasim. Po, pa. Qa do të typë si për këtu? Plum, a di sa është plumi? A di sa është plumi? Ha, më gërë. I voçke. Po, ka që ka? Nje. Me këtë këtu. Shiko. Kjo është bazuka, mamë. Të lutem, dit pak në këshu. Po. Pak fare. Oke, aty Një dëshirë. Një, vetëm një. Vune pik. A, një fjali. Dhe dhe pika, mirë. Du një pako patatina. Patatina, presje. Presje. Ha? Po? Dhe pro patatina. Po patatina, sigur në. A, shtu dhe. Qa, patatina t'jo ngete atërë. A, shtu dhe. Qoja patatina. Bogor. E, qoja nga këto, se më përqenë. Po. A, mirë. Do desha një... Ja ta le këtu se e shu. Do desha një krëhër. Ash presje, pra presje. Që të krihem me një krëhër. Jip një krëhër. Po? Mos e zjatë shumë zogu, se... Të shpresje, ne e bëdhe telefon për një telefonat. A, shu. Por në. E i sekonda, shi. Po. Këtë krihem i qi. O, sa bukur. E! Mirë i vikshur? Jo, jo, jo. E kishe më një që parë. Po, kështu?
Po, po, kshu, shko ka shu? Po kshu? Shiko, do i mash, do i mash shu flokës e mgel hatri. Që sot e tuti e kshu flokët? Unë do vdes ma dhe qës... Po, s'ka që gdi i sa vdes e shkshu flokët? Po, mas 3 minuta. Po, ta lekët, bja i sekund se s'ka më rrua, ja ta lekët shumë. Aaaa, ta shi një gjot, një gjot, se kam edhe i gjot tjetër për t'ju thonë. Po. Ta shi vendos një kush në vrasi mu, ti apo a i se të dy... S'ka blan? Jo. Nuk ka blan? Jo, s'ka, du t'a... Ta vrasun? Okej. Po mi e pa e vrasun? Jo me e vrasun. Pse ta vrasësht ti? Po ja, unë kam pushkën. Ke pushkën ti, po unë kam bazuka. Po Gjento, ha, se ozisht e shi? Po, do e vrasun? Po e pa e vrasun. Mos të diskuto, do e vrasun. Kam shumë respekt për shumë. Do e vrasun. Po. Mori duel, po. Mos bëj kot si kanë thënë se do ta vrasun. Dgjoj, vrisni herë njëri tjetrin, ai që shpëton vrasim unë. Gjema. Kam një ndaj për këtë. Po. Njëri nga ju ka vendosur të lërë apartamentin. Oh. Në undrin ton, jo se do vendosi vetë. Aha, okay. Mos jeti. Më fal. Lisa, pushimit nga puna pasi ne filluam të qujmë kështu kot e fundit. Jemi në një reality, ti je prezantuesja, hyrë brënda, më mbyllni me salën. Hamullo, këto heqim. Elimino Gjentin. Këto heqim nga punë. Mi mbrëma dhe mirë se kene ardhur. Për para se të anoncojmë të eliminuarin e radhës nga ky reality show, do doja të falenderoja sponsorin i cili bëri të mundur realizimin e ti. Bëhet fjalë për QTU. Unë ju ftoj të gjithve të shkoni, sepse aty ka shumë lojra për të gjithë familjen, gjithashtu edhe ka edhe shumë ulje për fëmijët dhe për të rriturit. Po pa thuje mo! Atëherë, jeni gati? Jo, jo, do fitosh ti. Jo, do fitosh ti. Do fitosh ti. A mirë, do fitoj. Do fitosh ti? Po be fat do fitosh ti. Do fitosh ti. A fat do fitosh ti? Po mi fito ti pra. Po mirë, do fitoj unë. Po mirë, do fitoj atë. Po çoj në atë plas, do fitoj unë. Më dëgjoni? Po. Tani po japim verdiktin. Banori i cili shpëton i pari është ai që eliminon të vështë ai që shpëton Gjenti je i shpëtuari i parë për natën e sotme. Një duar tërkite ju lutem për Gjentin. Jeni shumë të mirë. Të lutem. Ike Gjenti, po zgjat. Të lutem Gjenti, të lutem spostou. Tani është një moment shumë dramatik. Do fitosh ti? Jo, do fitosh ti. Do fitosh ti? Jo, unë mti ti do fitosh. Po mirë, do fitoj. Ose si kanë fare banorët që janë tensionuar? Ti pse e bukur? Edhe unë mund fitoj. Personi që duhet të lërë shtëpinë. Atje. Duke hequr dorë përfundimisht nga çmimi i madh është reklama. Op. Erdhëm nga reklamat, ishte një shaka e këndshme. Atëherë, personi që duhet të lërë shtëpinë, duke hequr dorë përfundimisht nga çmimi i madh është është Gjenti! Të lutem Gjenti më në dëgjon. Vjen keq do. Gjenti përshëndetu me shokët, Gjenti. S'ka gjë. Gjenti mos u trishto, tani je një VIP dhe ne do të presim në studio. Gjenti valizhet i ke gati. Një duar trokitje për Gjentin. Gjenti po të presim. Ke qenë moj miri. Gjenti, të lutem, Do të bëna të gjërat gati. Shoqërojeni Gjentin. Ju kam dashur shumë gjithmonë. Ju kam dashur shumë gjithmonë. Edhe ne duk shumë marrum për ty, marrum. Jo, nuk është e vërtet. Ermali Bajri. Suna, lëreni Gjentin, do të takoni kur të dini dhe ju Gjentin të presim. Një duar të kitje, Gjenti! Jo, nuk e pesë në kohë! Jo, nuk është rëte! A, ma, dhe shë... Kështë me të paratina të? Ju lutem,
Genti, Genti jam se nejlaj! Ju duke të presin lidhjen me shtëpin, Genti mirë se erdhe, ke qenë shkëlqyer. Genti, Genti, oh, sa i mirë. Ajde tani, Genti. Nuk dua të të pyes se e di që ja ke kaluar shumë bukur, je emocionuar tani. Tani, po, kishte ndonjë që për të thënë? Unë të them të drejtën, kam bërë veten time aty. Sigurisht, sigurisht, Genti, po. Nuk do, jo të lutem se nuk fletisha. Jo, të lutem është. Unë kam qenë vetë. Të lutem është spektakli i flasur. Tani ke dëshirë, Genti, Genti. Genti, le të ndjekim tani klipin se si ka qenë Genti brenda shtëpisë. E ndjekim. Gati! Aksion! Genti, për para se të... Unë kam qenë vetvetja, më kupton? Sigurisht. Tani do doja të... Ato se kuptuan lojën time. Shumë bukur. Tani do doja të bëja regjia një lidhje me shtëpin, ku janë dy çuna, të cilët me sigurisht po rri dhe po shohin. Çuna, Juli, Erman? Po mi arbi! Më dëgjoni... E grive kosin e hongë shpirë. Alesja se to, që Alesja? Që marrë pakuria? Cuna, jam këtu me Gentin, i cili tani më nuk... O, Gento! Gento! O, Gento! Një mod! Na prit, papa! Okej, mbyllim lidhjen me shpinë Gentin për para se të tregoj një surpriz. Më duan shumë. Si do të apërkufizoj me dy fjalë marrëdhënien me Cuna që kanë gjerë në shpinë? Më kanë dashur shumë. Kam respektuar. Unë kam bëtë vetë vetën atë. Mendon se tani ata kanë dhjenë shumë mungesën tënde? Absolutisht po. Kemi qenë shumë të lidhur me njëri tjetrin dhe kemi kaluar shumë. Shumë bukur. Atëherë ndjekim nga regjia klipin e përgatitur se çfarë mendojnë banorët për Gentin. E ndjekim. Po qa mën më Genti, po ka erdhe Genti, ja se këta vinë kështë si kur i ka sjedhë në mikë, mërë për vina dhe kështë nga bëjnë në përshpi, ishe gërë, s'po mërën vesh, vje këtu, mi që nga më hajë gjithë frigoriferin, gjithë bugjetin, të qënë gjithë bugjetin, me gjithë cigare, dhe i mërën e homi, i homi gjitha. Le që është i trashë, Aha. Ai nuk ka dhënë shumë nga vetja. Ai nuk ka qatë japi. Unë kam dhënë shumë nga vetja ime, edhe Juli. Kemi dhënë shumë. Ashtu. Edhe mëse, a di që ndonë gjithë se Genti shpigua dhe lidhje me Lisën, për me nejtë në shpigë. U puthën aty mes dhomës rëfimit edhe koridorit. U puthën mësë mi pa një, ku tonë kësë s'kishim kamën, ne kena pa gjitha. A i nuk ka qatë japi, ne kemi dhënë shumë nga vetja, ne kemi dhënë shumë. Ai nuk ka qatë jasë se... Ai nuk ka qatë zënë! Masa e këtët vizionit e kanë majtë më hadër, kanë zjerë në emisioni, kanë qute emisioni i mjesit e kanë qute qa. E kanë majtë më hadër, këtë qa, të lidhë me Genti. Genti, you give a shit! Ky pra ishte edhe klipi. Genti, Genti... Genti, të lutem, ti më sumërzitë se në fundit, ti nuk ditë bësha zëtë ali e VIP, Genti, të lutem, quna, qërë bënë jure?